Së pari dua të falenderoj kryetarin e komunës Ilir Feratin për mikpritje. Jemi këtu bashkë me ministrin e mjedisit, planifikimit hapësinor dhe infrastrukturës, Liburna Liun, që të vëmë gur themelin këtu në stok për një projekt të rëndësishëm të banimit të përballueshëm dhe social. Qysh në fillim të mandatit ton e patëm miratuar agjendën qeveritare për banim të përballueshëm dhe social, bazuar në 3 parime themelore. Parimin e gjithë përfshirjes, parimin e mos segregimit dhe parimin e diversitetit. Banimi është e drejtë themelore e njerëzit për jetesë nevojitet banesë. Me këtë rast, në janar të vitit 2024, Ministria e Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës ka hapur thirrjen për komunat për ndërtimin e njësive banesore për banim të përballueshëm dhe social. Me që rast 13 komuna nga 38 komuna saj Kosova kanë aplikuar dhe projektet janë bërë për 5 komuna. Janë dhënë kushtet ndërtimore, më pastaj edhe lejet ndërtimore, në mesin atyre që ka marrë dhe leje ndërtimore është Istanbul. Do të ketë 4 tipet banesave, banesa me 53 metra katror, me 66 metra katror, me 77 metra katror dhe me 87 metra katror. Kriteret që duhet t'i plotësojnë ata që do t'i përfitojnë këto banesa është që të mos e kenë problemin e banimit të zgjedhur, dhe me që bëhet fjalë për çifte të reja dhe prind vetushqyes, njëri prej prindërve të çiftit të jetë në moshën 37 vjeç. Këtu në stok vlera është 4.900.000 parafërsisht, punimet do të kryhen për 3 vjet dhe komuna participon me lokacion dhe infrastrukturë përcjellëse, ndërkaq pjesa tjetër, investimi kapital, ndërtimi e kështu me radhë është nga ministria. E falenderoj ministrin Liburna Liun, pastaj edhe zëvendës ministrin Jetën Raka që është këtu me neve sot, dhe të gjithë ata të cilët kontribuan bashkarisht që të vinë të një ditë kaq e rëndësishme, vendosje gur themelit për banimin e përballueshëm edhe social në komunën e Istogut, urime e kësaj. Kryeministër, a do të përfshihen komunitetet rom ashkali egjiptian në këtu? Parimi është gjithë përfshirja, pra që se lëm as këprapa. Parimi gjithashtu është edhe mos segregimi, mos e diskriminojmë askënd. Dhe parimi është diversiteti, nuk mund të jenë vetëm nga një komunitet. Prandaj natyrisht që kriteret tona nuk janë kritere mbi baza etnike, përkundrazi, kriter është që të mos e kenë zgjidhur problemin banesor në njërin anë dhe njëri prej çiftit të jetë nën 37 vjeç. Kjo s'ka të bëj me përkatësinë etnike apo fetare, përkundrazi ne dëshirojmë që të jenë të gjithë këtu, sepse nuk duam të krijohen geto, të krijohen përjashtime, marginalizime e kështu me radhë, dëshirojmë që shoqëria jonë të jetë integruar edhe kohezive, e te banimi kjo mund të projektohet edhe dëshmohet qysh po e bëjmë bashkarisht. Tash ndoshta edhe ministri Liburna Liu edhe kryetari i komunës Ilir Ferati do të mund të drejtoheshin me një fjalë rasti. Në fjalën e tij kryeministrit tham mjaft hollësi. Unë e falenderoj së pari kryetarin e komunës Ilir Ferati, me të cilin kemi pas një bashkëpunim jashtëzakonisht të mirë, po ashtu me kryetarë të tjerë të komunave, të cilët kanë aplikuar për banimin e përballueshëm dhe banimin social. Duhet të ju përkujtoj që kemi bërë
përpos studimeve të duhura të fizibilitetit, qoftë për banimin e përballueshëm, qoftë për banimin social, kemi bërë ndryshimin e ligjit dhe kjo pastaj ka hapur rrugën aplikimit të komunave, thirrjes për komunat që të aplikojnë për investimin që ka të bëjë me banimin e përballueshëm, i cili do të jetë i kombinuar me banimin social. Banimi social do të jetë në pronësi të komunës. Dhe stoku i banimit social do të menaxhohet nga komunat. Pra, 13 banesa në këtë rast nga 65 sosh do të jenë të banimit social, me që rast kategoritë e banimit social, varësisht për kategorisë ku janë, do të kenë mundësi që të shfrytëzojnë banesat sociale me qira simbolike ose qira në raport me gjendjen sociale, pozitën sociale në cilën ata janë. Ndërsa banimi i përballueshëm është banimi ku në fund përfundojnë pronar ata që aplikojnë dhe përfitojnë nga banesat e banimit të përballueshëm, me që rast bashkë Ministria me Ministrinë e Financave po ashtu me përfaqësues nga komuna i Stogut do të bëjnë për zgjedhjen e aplikantëve të interesuar të cilët do t'i marrin këto banesa. Këta do të paguajnë për gjatë një kohë gjatë dhe në fund do të bëhen pronar të këtyre banesave. Natyrisht çështja e pronësisë aktualisht zgjidhet sipas ligjit edhe të pronës së shtetit dhe aktualisht e kemi në ligji i banimit social të përballueshëm e lën mundësinë që ashtu si do të zhvillohen çështjet e pronave që janë në pronësi të shtetit, aktualisht me 99 vjet, por në të ardhmen nëse do të ketë ndryshim do të mund të ndryshojë edhe ky aspekt. Nga 65 sosh që përmendat 13 janë të banimit social, të tjerat janë të banimit të përballueshëm dhe besoj që në thirrjet e radhës që do të kemi edhe komuna tjera. 13 kanë aplikuar, është dashur të plotësojnë kriteret e lokacionit, të jetë qasja në infrastrukturë në kuadër të jenë në kuadër të planit, dokumenteve të planifikimit aksionor të komunës të parashihet banim, të mos ketë probleme pronësore, respektivisht të jetë tokat të jetë përpos pa probleme pronësore, të jetë edhe me qasje direkte në infrastrukturën teknike, në rrugë, në kanalizim, në ujësjellë të kështu me radhë, dhe të jetë në zonat urbane. Pra, jo të jenë të ndara nëpër zona periferike që kemi pas raste të shohim banimin social. Dhe natyrisht, kombinimi me banimin social bën që të kemi diversitet brenda banesave. Ministria synon që në kuadër të banimit bashkë me komunat të synojnë politika të cilat raste sociale, banesat sociale të jenë të përfshira edhe në zonat e reja zhvillimore, në mënyrë që të mos kemi geto të rasteve sociale që kemi pas në të kaluar. Edhe një herë unë duhet ta falenderoj kryetarin e komunës. Po të mos ishte interesimi dhe puna e kryetarit të komunës, po ashtu të komunave tjera, nuk do të kishim mund të realizojmë sikur qysh janë 13 komuna që kanë aplikuar. Komunat të cilat kanë rritë parat me i kry të gjitha ato kriteret, menjëherë dhe komuna i Stogut ka qenë ndër ato komunat e para që e ka zgjidhur këtë të ndonjë shumë falenderues kryetarit dhe uroj që ky projekt të përfundojë sa më shpejt dhe qytetet e reja punëtorët e administratës të mund të shfrytëzojnë banesat e banimit të përballueshëm ato të banimit social. Faleminderit. Faleminderit shumë, zotëri ministër Nasip për neve që kemi në komunën Stogut, e para jam shumë i gëzuar që komuna e Stogut ka mbrojtur tjetër para se për fillimin implementimi i këtij projekti që për qeverinë sigurisht edhe për komunën ka qenë me interes jetik, morë parasysh faktin që ka goxha shumë raste që të drejtuar komunës për zgjidhjen e çështjes së banimit. Sigurisht që kemi aplikuar më herë në thirrje dhe kemi mbrojtur me konkret procedurat fal punës mirë që ka bërë, dhe drejtori i urbanizmit edhe me qenie sociale edhe komunikimit që ka pasur shkëlqyeshëm me Ministrinë e Ambientit në këtë rast, edhe kam prej me u kapitalizuar për çështën me fillimin e punimeve të këtij projekti që do të jetë e rëndësisë jetike për qytetarët e komunës së Stogut, projekt që më zon shumë si kryetar edhe që na ofron me pas mundësinë e zgjidhjes së banimit edhe të përballueshëm edhe social pas 3 vjetë kur ky të përfundoj. Për Stogun është rasti i dytë, ne kemi edhe një banesë të karakterit ne që është më afër Çandës, që është në funksion të rasteve sociale tash më shumë se 20 vjet. Është përvojë që kemi të krijuar edhe që kemi praktika të funksionimit në këtë drejtim. Mirë po du me shfrytëzuar rastin sot, mos që është temë që lidhet me të njëjtën. I Stogu ka më shumë se 40 njësi banesore që menaxhohen prej ish BVI tash Agjencisë Kosovare për Krahasim edhe verifikim pronës. Agjencion që ditëve të fundit po sjell jashtëzakonisht shumë probleme për familjet që jetojnë në ato banesa. Një pjesë e familjeve pagunë qira agjencioni, një pjesë tjetër po bie prej ndërmjetësuesve të cilët po shfrytëzojnë
për shfrytëzuar ngjarje të keqe ekonomike edhe pa mundësinë që të angazhojnë përfaqësuesit zgjuar që me rujt drejtën. Po du me thonë që para se më rritë ekzekutimi final i këtij projekti, ne kemi mundësinë që bashkërisht që ato 40% banorësore me fut në funksion të njëjtat rasteve në momentin që qeveria sigurisht bashkë me kuvendin, se është atë që i përgjigjet kuvendit, na jep mundësinë që paktën me i marrë nën menaxhim, eventualisht nën përsi që me pas mundësi me shpërndar rasteve të njëjta qytetarëve të Stogut, qeverisë, ministrisë, kompanisë punë të marra edhe besoj shumë që bashkërisht do të jemi edhe në thirrjet e reja që Ministria e Ambientit i shpall për trajtimin e rasteve të njëjta. Faleminderit edhe një herë.